Përfundimisht, sërët e veriut, ose katër komuna në veri, po obligohen me pagu energjinë elektrike që e marrin prej Kosovës. Dhe tashmë janë bërë shumë vite që ata nuk kanë pagu asnjë cent për Kosovën. Dhe natyrisht kjo po ndodh falë kësaj qeverie dhe i sistemit për qeveri Skudi, që gjithsesi këta me hynë në sistem të pagesave dhe marrëveshja e fundit për energji ka pas këtë qëllim që sa më shpejt kompania Elektrosever të lidhë marrëveshje me kecin në Prishtinë. Por unë besoj që vitin e ardhshëm, tash në fund të vitit, dhjetori po shkon, dhe vitin e ardhshëm servet lokal të katër komunave në veri përfundimisht do të paguajnë për energjinë që po shfrytëzojnë shumë vite. Rrymasht e Kosovës, ajo prodhohet prej termocentraleve të Kosovës nga Obiliqi dhe natyrisht për këtë arsye është bërë marrëveshja që ata me i fund sistem të Kosovës dhe me pranu sistemin energjetik të rolikës e Kosovës si sistem i pavarur tashme nga sistemi energjetik i Kosovës.